kundërshtari fort i abortit dhe homoseksualitetit, kush është kryetari i ri i Kongresit. Në ato ditë të zhurmshme pas zgjedhjeve të vitit 2020, kur presidenti amerikan Donald Trump manovronte i dëshpëruar për të mbajtur pushtetin, Mike Johnson ishte një prej mbështetësve më të zellshëm të tij në Kongres. Republikani nga Louisiana kryesoi një grup ligjvënësish konservator, të cilët nënshkruan një padi gjyqësore e cila u përpoq të anullonte votat e kolegjit zgjedhor në një sërshtetesh të fituara nga Joe Biden. Iniciativa ligjore u refuzua nga gjykata e lartë. Pak pasi shpalli fitoren Biden, Johnson poston në rrjetin social se kishte telefonuar presidentin Trump për t'i thënë qëndroj fort dhe vazhdo luftën, vendi varet nga vendosmëria juaj, jashtë gjykatës ish presidenti komplimentoi kongresmenin. Nëse mendoni se ish prezantuesi radiofonik doli nga hiçi për t'fituar postin e kryetarit, nuk jeni vetëm. Senatorja veterane Susan Collins nga partia e Johnson tha se do të kërkonte në Google emrin e ti, i zgjedhur fillimisht në kongres në vitin 2016, Johnson kundërshton ashpër abortin dhe përshëndeti vendimin e gjykatës së lartë për përmbysjen e ligjit që e mbronte atë. Johnson ka qenë gjithashtu kundërshtar i ashpër i të drejtave të LGBTQ. Në vitin 2000 ai pati shkruar se homoseksualiteti është në thelb i panatyrshëm dhe një stil rrezikshëm jetese që mund të çojë në legalizim të pedofilisë.